Partia Demokratike ka denoncuar atë që e cilëson goditje selektive nga ana e qeverisë për mbështetjen demokrat. Në një dalje publike për mediat, Flamur Hoxha, sekretar për klimën e biznesit, tha se shumë biznese po gjobiten dhe trajtohen si armiq nga ana e qeverisë për shkak të bindjeve politike. Ai tha se Partia Demokratike do të jetë në krah të çdo supermarsi që punon për të rritur ekonominë. Korrupsioni, klientelizmi dhe gjobat kanë përkeqësuar gjendjen e biznesit. Por shumë prej tyre ndodhen në këtë periudhë në sulm të vazhdueshëm nga qeveria si kundërshtar politik. Denoncimet e ardhur në Partinë Demokratike dëshmojnë për një fushat selektive të qeverisë kundër bizneseve që u deklaruan në fushatën zgjedhore pro ndryshimit dhe dolën në krah të Partisë Demokratike. Sot, shumë për këtyre bizneseve po trajtohen si armiq. Përmes gjëmvëndësve në zyrat e bashkive dhe tatimeve po tentohet hakmarrja me presion, nënshtrim ose falimentim të shumë bizneseve në Tiranë dhe disa prej qyteteve kryesore të vendit. Partia Demokratike i bën thirrje qeverisë të ndaloj këtë praktikë primitive. Bizneset duhen lënë të qetë të punojnë mes kaq shumë vështirësive që u ka krijuar keqqeverisja e Edi Ramës. U bëjmë thirrje bizneseve të refuzojnë presionin nga kushdo, qoftë ai. Partia Demokratike do të jetë në krah të çdo supermarsi që punon për të rritur ekonominë. Gjobat politike janë të papranueshme. Ata rënojnë biznesin dhe ekonominë e vendit. Goditjet selektive, trajtimi i bizneseve si armiq dhe kundërshtar politik nuk e zgjidh hallin e Edi Ramës. Ai është kryeministri një pakice dal nga një masakër zgjedhore, me një ekonomi në krizë, me fare pak investime të huaja dhe me besimin më të ulët historik nga bizneset.